Derisa të jetë gjallë, mu nuk ma mbyll kush gojën. Në respekt të një zonje, o zonjush, nuk e di se çfarë është, që ka dalë në rrjetet sociale dhe është shprehur që Gjergj Luca ka frikë nga të vërtetat e veta. Zonjë, fëmijët e mi kanë punu që 13 vjeç dhe i kam nxjerrë para 2-3 vjetëve në rrjetet sociale dhe u ngrejt një dallgë në ajër. Dhe prap po ta tregoj. O sherr, ça bone? Ça thot puna? A po mëson apo jo? Këtë javë, goca ime 15 vjeçe e ka programin në pastiçeri. Një javë përpara e ka pasur programin në fabrikë. Nuk e di a keni fëmijë ju, por mendoj që nuk ka prind më të lumtur se sa t'i mësojë fëmijët e vet mas shkolle, që të dalin dhe të punojnë dhe të mësojnë me edukatën e punës, jo të rinë në kompjuter, të rinë në TikTok, të rinë në hashash, ose të rinë në ato protesta që dalin dhe gërthasin dhe nuk e din për çfarë gërthasin. Dhe kjo është kriminale, që t'i merrni fëmijët nëpër protesta dhe që fëmijët t'i shfrytëzojnë partitë nëpër rrjete sociale duke i fut nëpër call centra për të gërthit dhe për të shajt njerëzit që punojnë dhe thonë të vërtetën. Kjo e para. E dyta, a më fal, videon e kam hek nga që më kërkoi jati, sepse shokët e vet i kishin thonë që, ej, do bohesh kallupaxhi si baba jot? Dhe më tha, Luc, tha, hiqet e këto video. Por për merakun tat, në qoftë se do ta shohësh përsëri, e ke në YouTube, nuk e kam hek, sepse e shohin më pak fëmijët në YouTube-it. Ke thënë në videon tuaj që Gjergj Luca ka thënë që Edi Rama është fe. Tashti që ta dëgjosh edhe një herë tjetër. Po, kam thënë që Edi Rama është fe për gjithë njerëzit që guxojnë të ndrojnë. Kam thënë që Edi Rama është fe për gjithë njerëzit që punojnë fort për të realizuar ëndrrat e tyre. Kam thënë që Edi Rama është fe për të vërtetat tona që dalin nga puna. Dhe kjo feja jonë që i besojmë Edi Ramës është shumë herë më e madhe se ajo feja juaj që dilni në rrugë. Që dilni në fillim për ekologjinë, vazhdoni me njerëzit e pakënaqur të administratës që janë largu nga administrata për probleme të ndryshme, dhe pastaj vazhdoni me 1001 probleme që kanë njerëzit që kanë të gjithë të drejtën e Zotit dalin të protestojnë. Tashti unë një pyetje kam për ju. Pse ne do t'ju nigjojmë ju dhe ju nuk na nigjoni ne? A jemi në demokraci? A kemi kërku që mendimet e njerëzve të dëgjohen? Kushdo njeri ka dëshirat e veta, ka mendimet e veta, ka vizionin e vet. Prandaj kemi kërku demokracinë. Dhe Gjergj Luca, për sa i përket mllëfeve, fjalëve dhe trimnisë për t'u shpreh, as është ka ça kokën në atë sistem, as në këtë sistem, dhe derisa të jetë gjallë, mu nuk ma mbyll kush gojën. Futu në rrjetet sociale dhe shiko, kush ka protestu më shumë kundra qeverisë, kundra hajnisë, kundra administratës vjellëse, kundër këtyre njerëzve në pushtetin lokal që arrin paturpësia për t'u tallë me qytetarët. Cili ka protestu më shumë? Keni protestu ju të gjithë bashkë apo unë vetëm? Dhe kush më ka ndigju mu duke helmu këtë popull nëpërmjet rrjeteve sociale dhe portaleve? Rroftë Shqipnia, rroftë Edi Rama, që është feja jonë. Amin.